Është lajmëruar se nga 1 tetori do të hyjë në fuqi paketa e masave ndihmëse për të përballuar krizën, e cila ka ardhur fuqishëm për shqiptarët, por edhe për qytetarët shkodran. Kjo krizë e cila nisi me rritjen e çmimeve të produkteve të shportës së konsumit përditshëm, rritjen e çmimit të naftës dhe shumë elementeve të tjera të cilat ndikuan drejt për drejt në jetën tonë, pritet të përkeqësohet me rritjen e çmimit të energjisë elektrike. E gjendur në këtë situatë, qeveria shqiptare ka prezantuar masa që do të merren për kalimin e kësaj krize, të cilat nga qytetarët shkodran Ranë vlerësohen si të pamjaftueshme. Është me folë për këtë punë, një flasin ton, janë të diftu ton të vërtetën, kush të vërtetën se prek sa bame. Në këtë rritje rrogash për të gjithë? Po si s'duhet mu rritë rritje rrogash në qëna, që kam ble, unë që kumbla kam ble, të mjë su për fruta fëmive, dhe nipave, mesave. Si, me 170.000 lekë, ku më ja, bame me kjo e zëtë. Këtë vënd nuk kuptohet ish, kuptohet edhe s'kena uzdoj. Kja është puna, ma keqe, se s'kena uzdoj. Me pas uzdoj, hajtë dëra njëri, kena dëru edhe pa buke, pa djathë, pa si sen. Ka ken koha si ka ken, pa të shështë koha ma ashtë u mëjë. Dabim. A duhet ishte njësoj për të gjithë? Të shi njësoj për gjithë, jo, sepse ai që ka kry shkollën e naltë, ashtë ka... Ashtë në nëshe... Jo të njëjtën rritje, por ama... Jo të njëjtën rritje, po jo ka shumë. Nuk jam dakord, asë për mjekët, asë për administratën. Është kjo një lloj diskriminimi që bëhet pjesës tjetër shoqërisë? Nuk them se po. Pra, vetëm ata që punojnë në shtet do kenë rritje rroge me pak fjalë. Nuk jam dakord. Nuk jam dakord. Shumë keq, pensionistat, shumë keq. Kena rroga pensionistat, kena rroga keq. Në pensionet u. 6% do ju rritet pensioni, është mjaftueshme? Jo. Ja, më ma pak. Rritja e rrogave vetëm për administratën, kompensimi i energjisë për pensionistët kryefamiliar, apo rritja 6% e pensioneve, janë vetëm një gjysmë fryme, thon ata. Edhe kështu është e pamundur të jetosh në kushte të tilla te mase të vështira.